Dakordësia me të cilën u miratua përbërja e komisioneve parlamentare nuk zgjati shumë. Kundra, abstenim, miratohet. Majoranca dhe opozita nuk gjetën mirë kuptim për vijimin e mbledhjeve online në komisionet e kuvendit, që sipas demokratëve synon të mbyllë gojën pakicës. E vetmi arsye pse diçka e tillë do të bëhet, është për të kufizuar parlamentarizmin, për ta çuar atë drejt asgjësimit. Unë kuptoj që me dhunën e kartonave ju mund të vendosni çdo lloj gjëje, po në kushtet ku uni pa shkëlqecin tuaj kastën në opera ngjitur ulur me njëri tjetrin, pa maska, kur pash koncerte, kur shoh transportin publik të hapur, shkollat të hapura, minimumin e transparencës ne duhet ta kemi për punimet e këtij kuvendi. Socialistët shpjeguan se për çështje dhe diskutime të rëndësishme, kur të kërkohet nga opozita, komisionet mund të mblidhen fizikisht. Kjo nuk është çështje e seancës, është një çështje për cilën konferenca e kryetarëve ka marrë vendim. Kemi lënë të hapur mundësinë e diskutimit për seanca të posaçme të komisioneve në ato ambiente që kryesia e kuvendit ka. Por zonja kryetare, kjo është çështje që nuk mund të shprehet më seanca sepse është marrë vendimi për katës. Majoranca dhe opozita duket se kanë gjetur gjuhën e përbashkët për sa i takon vaksinimit të deputetëve. E atë vendosën rregullin. Deputetët vaksinohen. Paraqesin gjithmonë në mbledhjet e komisioneve rezultatet e testit. E ja kështu realizojmë edhe mbrojtjen e jetës të deputetëve, po mbi të gjitha i garantojmë publikun të drejtën për të informuar mbi veprimtarinë e parlamentit vetë. E kemi rënë dakord në mënyrë unanime që kuvendit vendosin një afat, brenda të cilit, sikur se përcaktohet nga protokollet, në kuvendin e Shqipërisë mos hyjë më asnjë deputet i pavaksinuar. Balla konfirmoi se palët kanë rënë dakord të bisedojnë mbi mundësinë e ndryshimit të rregullores së kuvendit, ku socialistët propozojnë që komisionet parlamentare nga 8 të bëhen 12 të tilla.